Ngra një banas aty me qofte, dhe është fantastike, po. Më ngopi. Bet kem unë aragos për pare, apo asti që qa është, asti që. Kem asti që për pare mos haj, imagjino sa i dërmum jam. Jam dram fare. A dini njëri me bë masazh? A dini njëri me bë masazh? Unë di. E? Unë bëj masazh shumë mirë. E bën? Po. Do masazh ti? Këtu vetëm te qafa. Mos ja fut kot. Jo, po. Dua të ndërpres. A si qaj kokën? Jam gëzuar. Gëzuar. Kryetarka e fshatit e kooperativës së 30 kg. Kryetarka ju uroj gëzuar. Të na shtohen desh, blepujt, Haj vetë dhe mos. ulat, edhe të jemi mirë Mos vetë i me shtri shëndet. dorën njeriu. Mirë Se do thoni bëri të ha, i bëri të haj. E, i bëri për të ngrënë. Që t'ja bëj koreografi më të bukur. Mirë se erdhe, edhe na nderove shtëpinë me këtë vizitë, e ta shpërblefshim në të tilla raste, ja një dolli për Ilirin. Edhe me fëmijë meshkuj. Të paçin Ilir. Të paçin e gëzuar. Si thon nga Vlora, më rruash. Po të të ruajmë shumë mirë, mos ke. Një çakmak nuk e di kush ma ka marrë. Unë ta kam dhënë, ta dhashë çakmakun. Jo, me kush ka dhënë. O Akil na Po, më fal. Më fal. Nuk e kam për zakon t'ja pret, t'ja ndërpres fjalën. Kë kanë qenë si, po jo. Di çfarë moshe. Okej. Por që, domethënë, ka qenë një lloj emocioni shumë i madh, se unë kam pas Sa qyteti jetoje? Roma e Siena. A Roma Siena. Sì, dalla prima elementare al dottorato di ricerca e kam gjithandej. Dhe me që ne ishim të parët që po tentonim të integroheshim, dhe kemi pas diskriminime shumë të forta dhe ku ju kemi pa atje, edhe të vëmendja e gjithëve u theksua të dy profesionistë, të dy talente. Do të thënë, na keni Jo, ka qenë e vërtet. Na keni shëru dhe ne, më Kishim kupton? turp të thoshim që jemi shqiptarë, është e vërtet kjo, është. Po. Po, kushdo qoftë ishte klasa sociale. Është hipokrizi ta mohojnë. Dhe thash, na ke dhënë, ju, Shumë të faleminderit. gjithë bashkë pa mbetën, na keni dhënë një lloj force që të vazhdoni të ishim vetvetja dhe krenar për Ma po të ngrishim kokën se ishim poshtë tokën. Po them, dhe ne ishim gjithë intelektuale etj etj, Para gjykime kushdo qoftë nga ishte më stresa të sociale, kemi pas shumë Jo, ma gjëra. para.